Përshëndetje, sot do të tregoj recetën e picës margarita. Përbërësit që na duhen janë 300 ml ujë të ngrohtë, 500 g miell, vaj ulliri, domate, unë po përdori domatet e kopshtit që i kom pas në ngrimje të thellë, 1 kg, borzilok, djath mozzarella, djath kaçkavall, kryp, sheqer, rigon, hudër edhe maj. Maj mundeni me përdorë edhe maj të freskët, unë po përdori maj të thatë. Pra fillojmë me përgatitjen e brumit. Në 300 ml ujë të ngrohtë e qesim majën e thatë që e kemi. Këtu kemi 7 gram maj të thatë. Edhe qesim 1 lugë të kafes sheqer. Edhe i përzim. Edhe e marrim millin, 500 g miell, ja qesim 1 lugë të kafes kryp, trafsht, edhe përzim. E ndajmë do miell pakës, anash, veç pak, edhe vazhdojmë tash. E qesim ujin e ngrohtë me majën edhe me sheqerin që e kemi përzim. Edhe përzim me dorë. E përzini kështu derisa të bëhet një masë. Edhe hekim tash e qesim në sipërfaqe ku do ta punojmë. Brumin tash e ndajmë 3 pjesë të barabarta. Të përgatisim 3 pica. Edhe marrim një enë ku dona me i qit me pushu. Qesim pak miell, sa për mos me u ngjit. Edhe i formojmë topsat.
Tash e marrim këtë pëlhur, e lagim një herë. Edhe shtrydhni mirë. I mbulojmë edhe i lejmë kështu derisa t'i dyfishohet masa. Tash përgatisim salsën. 1 kilogram domate, i qesim ujë të nxehtë që me ja hek likurën. Si që ceka dhe ma herët, domatet kanë qenë ngrimje të thellë, për çatë edhe piqes ujë të nxehtë për me ja hek likurën ma lehtë. Do thot i pastrojmë, i hiqet kur t'i qitni ujë të nxehtë, i hiqet shumë lehtë likura. Edhe kështu i coptojmë sopa filativisht mesatare. Tash pja fillojmë me përgatitjen e salsës. E marrim një enë, e ndezim zjarmin, qesim pak vaj ulliri, diku 4 lugë të ushqimit, edhe shtypim hudrën. Fërgojmë shumë pak. Sa t'ja fillon pakës mjarë era, do thot nuk e skuqim, veç pakës e fërgojmë. Kur t'ja filloni me një erën e hudrës, qitni domaten. Tash i qesim kryp. Ja fillojmë një lugë është mjaft, po mundeni me provu ma vonë. Edhe i qesim edhe sheqer, se tomatet janë pak të tharta sa me thyat thartësinë. Të 2 lugat kafes sheqer. Qesim pak rigon. Edhe pak borzilok. Ja qesim prap kur të formojmë picën, dhe që ja qesim edhe këtu në salcë. Edhe kështu e lejmë muzi. Kështu e zim temperaturë të lartë deri sa të trashet salca. Edhe për msheli se tash stërpik kjo, kështu që e lejmë kështu ala mezi. Edhe prumi është ju dyfishu. Salca është gati. Në të të nadim zjarmin. E lajmë pakës me uftof. Edhe ndërkohë e ndezim furën, mundze, do thot furën në maksimum.
Ja fillojmë të përgatisim pizzan. Brumi ka ndet diku 1 orë, ama shumë, edhe është 2 fisho. Brumi sa ma shumë që rrin, që është edhe ma mirë. Mundeni me përgatit për shembull 1 ditë ma herët edhe me lanë frigorifer. Pak para se, gjysore para se me përgatit pizzan, mundeni me nxerr. Bëhet shumë e mirë edhe ashtu. Edhe merrni tepsin ku doni me pjek, unë du me pjek këtu. Edhe e filloni e hapni brumin. Kështu me gishta e bëni një rreth. Edhe rritni. Tepsin ku doni me pjek, qitni pak mill sa për mos mu ngjit. Edhe tash, para se me qitë salsën, unë e lyj pakës me vaj ullini, do thot veç këto fundin, ku nuk i qesim salsë. Veç pakës, sa për me dalë koret më të sheshme. Tash e marrim salsën. Ja fillojmë një herë me 2 lugë. Edhe shumë nuk është mirë mi qitë. Veç pak djath kaçkavall, shumë pak. Qesim djath mozzarella. Edhe qesim borzilok. Edhe është gati me hyrë në furrë. Pizza është gati. Është pjek diku 10 minuta, gati 10 minuta. Kjo ishte receta e pizzas margarita. Faleminderit shumë për vëmendje. Mirupafshim në videon e ardhshme.